Fragt euch euch, ihr Punkt, das erkannt mit der Oppositus, die Kështu e ka zgjidhur problemin e saj për të ardhur në pushtet, duke hedhur balt pa fund. Duke ka zgjidhur duke bërë debat në parlament, duke dhënë opsione më të mira se ato që jep qeveria, duke e kundërshtuar për ligjet, mbase unë them, largimi i opozitës do ta bëj parlamentin çik më të qetë. Që do diskutohet vërtet për ligje. Po do ketë logjik. Do shohën se sa ketë kushtesaj. Ka një logjik parlamenti pa opozitë. Do harxojnë 90% të kohës për të çarë njëri tjetrin. Janë bërë strad. Do thënë, me thënë të drejtën, kam shpres, të pak të në ca kohë të para, pasaj se si do vej puna nuk e parashikoj dot, por ca kohë, kur nuk do jetë opozita, do shohim një parlament më të këndshëm. Mund të them një...